sikur Prekazi, Reçaku, e vende tjera, anëkën Kosovës, janë shenja dhe ngjurmët, janë shtyllat e lirisë dhe pavarësisë Kosovës. Sot më shumë se kur, kombi shqiptar, e popli Kosovës ka nevojë, zëshëm e fuqishëm, e jo vetëm ne për vjetor, por në çdo ditë, në çdo vend, në çdo kohë, të tregojmë historinë tonë të lavdishme, pas lejojmë përmbysjen e gjithë asaj që kemi ndërtuar. Ta bura e gra, ta djemë të ri, e fmi që sot janë këtu, janë dëshmia me e mirë për sakrificën që ka bërë popli Kosovës, janë dëshmia me e mirë se ka ka qenë e vërteta, kush janë masakrusit, kush janë shkatrusit, kush ka ushtruar gjenocid mbi këtë vend. Kjo është e vërteta faktike, e vërteta materiale, dhe askush, dhe asgjë, nuk mund të përmbys historinë e lavdishme dhimbjen e sakrificën e këtij kohë mbi drejtë lirisë. Po me gjitha ne si popull, si Kosovë, as Zoti e as kombi, as gjeneratat që vinë nuk do të na falin nëse sillemi të papërgjeshëm dhe lejojmë që para syve tanë kriminalet me na ndryshuar historinë dhe ndimësit e tyre. Nuk do të na falin as gjeneratat që vinë, e as Zoti që ne nëse lejojmë të papërgjeshmit e atë dheot të vinë turp nga liria atë dheot tyne, të vjetë turp nga sakrificat që ka bërë Kosova. Të gjitha tyre që vjetë turp me historinë e tyre, me lirinë e tyre, ata as nuk ka verë në institucionet publike, e sa më pak hapsirë e mundësi me dha tyre njerëzve.